Report TV pa kohë më parë ngriti shqetësimin e blegtorëve të fshatit Cerkovic të Finiqit, të cilët akuzuan bashkinë se i ndanë të kullotat kundrejt rrushfeteve personave të zonave të ndryshme, ndërkohë mësohet se ky problem ende nuk ka gjetur zgjidhje. Pronarët e Baxhove që marrin qumshtin tek ata, të njëjtin shqetësim ngritën edhe në takimin që patën me kryeministin Rama, ku akuzuan drejt për së drejti kryebashkiakun Leoni dhe Hristo. Kryeministri premtoi se do dërgonte një grup kontrolli për të verifikuar rastin e bërë publik nga fermerët e bashkisë Finiq, por deri më tani nuk është marrë asnjë mas. Fatmir Mehmeti, një blegtor i zonës, shprehet për Report TV, se ai dhe blegtorët e tjerë po përballen me të njëjtat probleme, duke akuzuar kreun e pushtetit lokal, i cili kullotat sipas tyre u jep personave të tjerë. Kryetari kur vajta unë në zyrë, i thash, i fola mirë dita. Më tha, i thash për ankesën time, ku ashtu i qumushin, më tha mua, po e qonë qumushin, thash, të sotiri. Në pjatë i kryetari po e qonë qumushin? Të sotiri. E i thonë për barin e dimrit. Për barin e dimrit. A i, për barin që mirja unë në dhivër, mirja një parcelë, për një qikok dele. A ti e kishë vajt një nga dhivri, një Vasil dha jua. E ka prerë kundratën time. U mora vesh atje, u bëja kërkesën e bajit të dimri që qova të tëra dokumentat. U thonë muaj që filan parcet e ka prerë filani, tis merë barë. Nga anë tjetër, kryetari bashkisë Finiq, që kontaktuar nga Report TV, mohoi këto akuza. Bashkia ka një zyrë të posaçëm që i merë me pijë dhe kolotat, edhe me seriozitet, bërë punë e vetë. Kjo sa përsa e për këtë kësa që po më puhë, kjo është një vazhdimësi e shpifjeve të radhës. Blegtoria është ndër të paktat sektore fitimprurëse për banorët e fshatit Cerkovic.